Ma vonë, pusha pak. Gjithsej 10 gjuajtje pra për ekipin e aktorëve. Është kaltër, pa. Çka kena më? Shohim se sa të Prej saktë do kujt, të a jenë. skifter qëto në rregull, po? Po, në rregull është. I pari është Fatmiri. Gjuan Fatmiri. Oh. A nuk? Ishte afër, mirë po jo i sakt. Shohim tentimin e dytë. Unë menova që rrëshet pak. Teuta. Teuta gjuan në tentimin e dytë. Edhe kjo afër, Nejse, mirë na po veç jo provum, në vazhdoj, vrim. Hajde Ylberi, publiku. Gjuan edhe Ilberi. Jo. Shumë zor. po Shkojmë Fatmir. Po. Tentimi i katërt për ekipin e aktorëve. Buf, ngushtoj. A do të jetë i sakt Fatmiri tani? Shumë afër përsëri, mirë po. Teuta, hajde Që thojnë publiku, amerikanët, një no mbështetje. cigar. Jo, qëllimi i parë. Bravo, ço, ço. Ja ke marrë dorën, hini. Edhe një herë Teuta, publiku. O, Gjuan edhe njerë Teuta, shumë afër, mirë po. Tash ka met keq ajo. A më falni, e nëse e shtyna e tjetra çka bëhet? Hin Numërohen edhe mrena. ato, numërohen. Gjuje! Numërohen. Shohim se çfarë do të bëj Fatmiri tani. Buf, dy për një herë mund është mishti. Gjithsej 5 pikë për këtë lojë, gjuan Fatmiri. Klubi nuk ka shënim. Ylber, një e rami, dy të vrame. Ta shohim Ylberin në tentimin e parë. Më muj, më muj. Hajde, hajde, hajde. Në mes. Ylberi gjuan shumë afër sërish. E tani Hajde, Teuta, mënyra si që janë publiku, mbledhur ato jastëqet e vogël. Të u dyja ti kiti. Tjetër e saktë dhe ja tentimi i fundit. Deri tani vetëm dy të sakta për ekipin e aktorëve. Edhe kështu mbetet. Dy. Do ta provoj gjujtjen e parë. Presim vetëm numrimin së prapthi na im. Numrimin. Pret, pret na e Loja pret. po Pret fillon. numrimi tani. Për 5, 4, Pret, pret, pret. 2, 1. Gjithçka gati, ta shohim se çfarë do të bëjë Naimi në tentimin e parë. Gjuan dhe shënon. Naimi i sakt, shohim tani Leonora. Gjuan edhe Leonora shumë afër. Miri, mos më shmiri. Miria, Tentimi i tretë për ekipin e këngëtarëve, Miria rrëshqet dhe nuk ka shënim. Naimi sërish në vijën e gjuajtjeve të lira, gjuan dhe shënon Naimi. Tri shënime për ekipin e këngëtarëve që i fiton pikët, tani Leonora gjuan. Sak. Edhe Miria është e sak. Çfarë loja këngëtare. E tani veç janë fituar pikët nga këngëtarët. Au! Me 4 shënime dhe kanë mbetur edhe dy të fundit. Gjujtja e fundit. Opa! Shumë afër që dhe shënoi Leonora, të shohim Naimin tani në tentimin e fundit, aktorët e kanë kthyer shpinën. Dhe shënon dy herë tani. Pikët për ekipin e këngëtarëve. Qa u bo? Qa u bo? E shpitoj? Qa do Na trajtë lu. A të di. Gjithsej ishin 25 shënime. Gjithë Naimi. Qa po ndodh? Edhe. Sonë këtë na po faliri. Ka u Ej, qa bënë, qa bënë, qa bënë? Unë të thash, ma mirë pusha, se Naimi që shto e ka me një të rame, dy të vrame. Ndodhi A një keni pa? tërmet shumë i madh, 25 shënime për ekipi i këngëtarëve. Sa? Sa? 25 janë.